Reshjet e pakta të ditëve të fundit kanë krijuar kushtet e favorshme për zhvillimin e bimëve bushësore dhe veçanërisht për kulturën e grurit. Fermerët tanë, nisur edhe nga kjo nxitje që qeveria i bëri nëpërmjet subvencionimit kulturës së grurit, e kanë shtuar dukshëm sipërfaqen e mbjellë me grur. Një dukuri e tillë na informojnë specialistët e Qendrës së Transferimit të Teknologjive Bushësore Lushnjë, ka ndodhur në të gjitha njësitë administrative të bashkive të qarkut dhe veçanërisht në zonën fushore ku sipërfaqet janë shumë premtuese për rendimente të larta. Specialistët këshillojnë që çdo fermer ta ketë nën kontroll të përditshëm sipërfaqen e mbjellë me grur, sepse kjo vërtet është faza e rritjes dhe e vëllazërimit të bimëve, por është edhe mundësia që të bien infeksionet nga më të ndryshmet apo parëra të këqija, të cilat bëhen shkak të prishjes së raporteve të lëndëve ushqyese e kripave minerale që ka toga dhe pasojave që mund të shkaktohen gjatë periudhës së pleherimit. Duke qenë se këto ditë kemi patur rreshje të lehta, është e domosdoshme që fermerët të kujdesen për vijat kulluese dhe luftën që duhet bërë ndaj barrave të këqija, të cilat janë favorizuar nga rënja e reshjeve. Gjatë këtyre ditëve kemi vënë se fermerët e kanë pleheruar sipërfaqen e grurit dhe kjo do të ketë ndikim pozitiv për shtimin e vëllazërimit. Specialisti këshillon që pas një muaj duhet sërish një dorë pleh në tërë sipërfaqen, por gjithnjë duke ruajtur raportin e masës për çdo sipërfaqe. Ndërkohë, jashtë modestisë, fermerët duhet të konsultohen ndoëmos me specialistë të fushës sepse ata janë shkencëtarët e vërtet të kulturës së grurit dhe këshillat e tyre vlejnë shumë në këtë periudhë, por edhe gjatëra fazave të vegjilacionit të bimëve. Ndërkohë, jashtë modestisë, fermerët duhet të konsultohen ndoëmos me specialistët e fushës sepse ata janë shkencëtarët e vërtet të kulturës së grurit dhe këshillat e tyre vlejnë shumë në këtë periudhë, por edhe gjatë tërë fazave të vegjilacionit të bimëve. Doktori i shkencave, një herë drejtori i Qendrës së Transferimit të Teknologjive Bushësore, zoti Andrea Muço, në intervistën për televizionin 4+, ndihmon fermerët me informacionin e tij përmes disa këshillave të vlefshme për një vegjilacion të suksesshëm të kulturës dhe efektin e ruajtjes së masës për pleherimin e grurit tani edhe në ditët që vijnë. Rritja e bilancit azotik në këtë fazë do të bëjë që të rrisin pikërisht numrin e vëllezërve produktiv. Përveç plerimit azotik, në këtë fazë që shikojmë edhe këtu ka barishtet këqia. Është shumë e domosdoshme që të bëhen spërkatjet me herbicide selektive për luftimin e barishteve të këqia. Në fillim të marsit, gruri do të hyjë në fazën e ngritjes. Faza e ngritjes është pikërisht kur gruri krijon organet e riprodhimit që në miniaturë është edhe numri i kokrave. Pavarësisht se neve kalirin dhe kokrat i numrojmë në maj kur ai nxjerr kalirin, por realisht kokrat formohen, numri i kokrave në miniaturë fillojnë të krijohen qysh kur gruri fillon fazën e ngritjes, që është aty nga fillimi deri nga mezi i marsit. Në këtë fazë përsëri punët kryesore që duhet bëjnë fermerët përsëri lidhet me plerimin azotik dhe vazhdon luftimi i barrave të këqija nëse nuk e kanë bërë. Dhe më vonë është pasi gruri nxjerr kallirin, pothuajse të gjitha shërbimet duhet të jenë kryer. Po e theksoj këtë sepse shpesh herë fermerët ruajnë dorën e fundit të azotit për ta hedhur, madje hedhin një kuintal bile dhe mbi një kuintal ure për hektar, pikërisht në fazën e kallirit. Kjo është totalisht e gabuar.